Daj Pjetër, datëlindja 1940, çfarë viti ke bën ushtërinë? Afro. Çfarë vjeti ke bën ushtërinë? Afro mi atë. Çfarë vjeti ke bën ushtërinë, thot? Ushtërinë 59, 61 ishin. 3 vjetë. 3 vjet, në vitet 59, 61. Ushtërinë e kam bën polici. E ku, çfarë qyteti, çfarë vendi? Çfarë venit? Në Tiranë. A, në Tiranë. Qendrën e instruksionit e kena bën në Prenjës. Më një kanë në Tiranë se më dul emni si njerëz për verigjum, në njerëz me biografi të mirë, bëm shërbim në Tiranë më një. Kanë të me kam përgosmish. A, për vllazënit tuj, Zefin e Gjonin, a din gja, ku e kanë bën ushtërinë ata, e kanë bën para teje ata. Ku kanë bën ushtërinë, thot Zefi e Gjoni, si e kanë bën para teje. Zefi ka bën shkollën e bashkuar ka mbaruar, ka dalë në të gërë me grad. Gjoni e ka bën Bilisht Korës. E pas Ku? shko- në Bilisht Korës. Në Bilisht. Në Bilisht Korçës. 49 në bë propagacioni i gushtit, në 50 ka shku Gjoni atje, në ndimin e 50. Që, Ka shku ushtar atje, mas por provokacioneve të gushtit. Po, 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 mas provokacioneve të gushtit, thot. po, si ka që të njerëzit tjekun më. Si, Mas provokacioneve të gushtit. a po, Ka shku Gjoni ushtar. Gjoni mas Po, provokacionit. a, ka shku ushtar. Jo, po, ka shku, po, mas. Në 49 në bë me 7 në gushtit, provokacionet e gushtit, po, Po. në 49. Ki ka shku në 50-ën. Pa, në fillim Po, 50. 50-ën. Dhe që thotë e këta si i kena gjetë malë grabozi, thotë nga jem Zanbora, dimni, ushtarët grek e shqiptarë, thonë. I Po, kanë dallu të më vramët. atë. I kanë gjithë për me marreshtat, kanë ba punën, me ba, ti kontrollu se si mi gjithë. I lëshoj bora, tha, dulin këtë, arën korbat e sorat e, të shku me hangën, ta. Ka zot episoda, ka shaj kohë që e ba, më habit. A, Ti vetë ke kenë në Tiranë tonë kohën, e, nuk ke lëviz prej Tiranët? a. Ti nuk ke lëviz prej Tiranët, tonë kohën Tirana. Ja, tonë kohën kam në Tiranën. Shkosha me marrë në Bulqinë Burgosun, ose me shohe, me transportu kështu po, në kalim. Po ja, i mesha në përburë për me arë me punu. Ose që është në Bërrel, i që është ato si dentësh i moratis, me hik, i që është atë në burgën që ishte në Antokaj, burgë për dhes. Që, qarë kushtesh kishe ushtria në kohën tane, çfarë, a kishte në i farë kushtet e gjanë, se edhe unë e kam maru në kushtet këqija. A kishte farë kushte kështu të a që në Tiranë, Ka pas thot. mirë, ka pas mirë. ka pas- Ushqim të mirë, A, Ha? nëse këna di që është, më thënë, ushqim, vëjë burgosët mërshën, që është në vëjë kekerigut, në vëjë dhenit, mish mërshën apo në, sa mërshën për 50 ushtarë se ishte raporti, se s'kishte ma tepër shoqëru se burgosët, 50 ushtarë mërshën 500 burgosën, i sa me e bo të i lëngë që ashtu. Po bashkë kam pas njerëz, prej kësaj anës tonë, prej Ki ka po edhe me Martin shoqe, Shërdin, me- prej Sojkët, kam pas Ka të ku be po Zë me Palokën e Lashit, e shumë njerëz i kam njoft, po nuk njifshin mua ata. Po, E çfarë viti je liru ti? Në çfarë vitit je liru, thot ti? në 61-shin, në 10 orë 61-shin, me 2 dhjetor. Ha. E je martu ma mrapa më një? Çfarë vitit je martu? Kur je martu? Në 62-shin jem martuar. Po, edhe Ka ndarës... puni i kongë, nësë nere kam atë kohë, humoristike, dibi bëjnë si dibi boca, si kush i dash më gjene mend. U do njoni i ka parosa, hajt, hajt, sh, sh, plasi gjasim ka thonë, di, a. E bashkë me këto, shpesh me ato të smurt. E me na këto, Me çifteli. Ka kanë. Me shifteli, thot, a? Po me qifteli. A i ka para pak. Sa ka që? Se kam harruar, s'ka më kishë ma dhe, se kam... Janë shumë letërgji, po. A i të reshnet pra. Shnet paqet mira. Bo, sa vit?